si bë, se kush, se dikush, dikush ju ka mësuar që provinët merë me kopje. Ju japin kopjen, ju thonë dilë lexojnë atje, që e një kryeministë, unë nuk lexoj kopje. Unë ju dua ju këkshu, dua originalin. Që diskutojmë të tjetër, qëfar studenti Europian, si do trajtojsh ti si studenti Europian, kur ti je i vetmi lloj studenti që thua nuk dua të dialogoj. Studenti Europian, nuk e thonë, studenti Europian dalin, ulerasin për të ullur në tavolin, dhe ullin qeverin në tavolin studenti Europian. Nuk rinë në rrugë, kur qeveria i pret në tavolin. Do, kushtë studenti Europian, ajde këtu ullu, flasin bashkë, qëfar mund bëjun, qëfar mund bështi, qëfar mund bështi. Qeveria nuk është daja që shpërndan qofte. Qofte ke daja, qeveria nuk prodhon. Kemi pasur në qeveri që kanë prodhuar qofte. Kemi pas. Po pastaj, mbetën gjithë shqiptarët në zgarë. Me zi, dolin në zgarë. Këto dhe Andrea? Dhe, pa tjetër, mi e di se për mësim, pangroje, lakshti, etjere. Pa tjetër, mund për vete, nuk kam që them, s'kam që flasë fare, për balë, pamjeve, të konviktëve. S'kam që flasë. Por, nga nga tjetër, edhe këtu ka shumë nga ata që përtojnë edhe të shikojnë, përtojnë që njërës që përtojnë të shikojnë, këtu në këtë apsion tonë, edhe 3D. Dakord. Por nga nga tjetër, jo vetëm 3D, por edhe konkretisht, ne kemi një investim 18 milion euro. Program investim. Nuk është i gjithë investimit 18 milion euro që e kemi bërë, se dikush të është e kemi vjetë. Kemi vjetë sytë që të pëlcasit. Kemi vjetë. Program, dhe nuk ishte me shkolla i. Program investimi 18 milion euro. Nga qeveria Gjermane, tani kësi vodëm, vodëm qeveria Gjermane, apo po vjetë qeveria Gjermane këtu në të konviktet. Te fakultetin dërtimit. Kanarë Gjermanët po vjedhin atje.